Ani ele gare pro shkuar. Po të transferuar në vendin ku ta është përgatitur zgjo për vlerësimin shëndetësor, për gjithë plan individual, për gjithë fëmijët edhe për stresin gjithashtu. Kështu që bëhemi gati për të transferuar ndërkohë të presim edhe për familjarët e mi. Së në më dhe Jo, jam këtu, po, sa për të E bu ne sa duhet apo ne? Bu ja. Ja. Ti të ta. Po ja. Ja, ja, ja. Ha? Si ta kove apo si ka të kove bon? Jam takuar. Familjarë, planetarë. Hajde mirë, hajde. Hajde mirë. Hajde. Në sa shumë. Ha? Ja. Hadi çanta bir mum. Ha? Hadi çanta bir mum. Bu ne de komşu da şurada çek plak gibi. İyi mi duvar da ben şmata kuşay ne kadar sevdi var. Tamam da şu. Da şu pak ekmeği bombi gibi var da var da. Bu da koyun baş da çıkacak. Po e ndrej, a për që fu e dajnë?